A është të vërtet që në shtëpit e pavanuar edhe në ato dhoma ku s'ka njerëz që ndrojnë në gjenët? Në përgjithësi si informacion është i sakta ajo që ke pyrë ti, por ka nëvoj për disa detaje, e, themi Allahu xhaleshanu kur i ka dëbuar një xhenet nga përgjithësia e tokës dhe ka kriju njerin si zamens të Allahut në tokë dhe si mret të dunjas dhe krijesat në shërbim të njerëzit i ka vendos, e xhenve ju ka dhënë mundsinë për me jetu në përvende e, të e, larg njerëzve, domethënë sa më larg qyteteve, sa më larg zhurmave, sa më vende të më qyteteve, zhurmave, qeta, edhe ku nuk shkel këmbë e njerëzit, ku nuk bëhet ibadeti, ku nuk thirret ezani. E, kështu që ne e me kuptu se edhe fshatrat, lagjet, apo shtëpit, ku nuk banohon, ku e të prishera të demoluara, mundësia për me e tu atu e gjenet është ma madhe. E, por nëse një dhomë është në shtëpit e, e pashfridzume, nuk themi që detrymisht aty ka, dhe më thonë, në, si banimi e gjenve, për arsu se dhoma tjera kryojnë gjurma dhe ata nuk i dojnë këto dhe lërgonë, sidem edhe shtëpit ku ka ezan, ku ka namaz, ku ka dhikr, ku ka koran e tjere tjera, aty nuk rrinë ose lërgonë e, -e gjenët edhe kur hynë me bismillah dhe me bismillah. Nëse një këshill për jepë, nëse shkonin ato shtëpi ose vende, ose lugina, ose kodrina, ku e, nuk shkel ka manjerit, atëherë për me pas rrezik për e tyne osellem, أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق كوي برويتن الله من فيالتي اتلوتان كي كيتشا